Vjeza. Sa me rësysh, që kë jemi qa që bëjat. Mirë, ju falemnderit. A keni hi prap me zemra, apo... Ja, heshtash me mësysh, a kena mësysha. Sonte nuk po ngacmoni se pesheni që po ka refuzime. Refuzova! Ja këstinue, kë. Numerat di gjikë Albin Kurtit, refuzova! Kuku, una e më të kalëzu. Hajde për hajrë. Na thërën këtë këjshiket e mija, den. E kishin bo një farë këktili. E për thënë, hajde, nëse, tash hajde se po vina, se një me më t'isin am lidhë në të, den. E shkum qatë farë veni, o sa njërin e kishin thirë, sa muzika, ushqim, se në fantazi, diçka fërt mirë e kishin bo. Ta man të dosh të amur, kur po vjen këjshikja për na fëll, ta që shenë e në mirë, kur pe këshyri, për gjys me e hull. Ta shu, qysh që sa kë ke do pësu, vala po, tha unë jëmë do pësu, tha po ti, tha jetë rash. A e din kule, në em, mihri edhe lër, mas shumë t'i jau kom i notë që të në të spirave, që hojnë sa për 3 vit, e shej kërkus ju let. Po unë si t'hin kushin veç ojrin qështu. Tup 3 kila me një herë. Dhe që tonë të hi me lorën, dhe se, Në më gjëra ja. Mirë. Pa di që shtojt, gruja duhet me kënë vitale si drenusha. Po, veç, pesha vitale e drenushës është 100 kila. Interesant, ka po shkoj diçka aftoft. Ma që të më ka ardhë që këdimën. Menzi po pres me ardhë dhera edhe mu kojtë sa në zetë u bo. O, tullëm që aty me një tavolin të move. E si tullëm veç kër t'jane se një ka një me ardhë, më bolaf me neve me kesh, më kënoq. Kur një bure një gru që aty më rallëshëm. E thash që a kine? Këraj bure. Ja, i thash grus, nuk po moj ma me jetu me ty, s'kam forcë ma me jetu me ty, po du më da. Këraj ja, t'ja këthej. A, ja, vëlla, se vejush këm ki marë, vejush ki më mlanë. Unë e veta thash, a besëni thash ju dhëtë një dashnin që kem të parë. Kura e mërë këse, po, o tha unë e besëj, ta që zbesëj, ta se te kisha po, tha 2 herë, kur se kisha morë. Pa, dini kua dalimi me zgrusë dhe rakis. Rakia është shumë e mirë kur është e vjetër edhe është e shpis. Po. A gruja është ma e mirë kur është e huja edhe është e re. A përdit që ta tjerë që kënë që tonë në kënej ullë, bure gru. A i buri, a i kështë intelektual, që ja përdin. Po. Nuk po di, thamë, cilën liber të ledzoj. Ajo gruja vetë shumë, adin, a kështë i lezushme, gruja vetë shumë. Me mgu mund të e ledzën të librë në shejtë, Kuranin ose Biblën, se jom të t'i ledzu mesajët mëre majmon. A di që kjo që ke gati e? Po? Po thot, sa herë po shkojmë pushime, gruja për e qëta zone. Po, dhe, po. Këtë vit kish vendus me marrë me viti. E qaj gateje që ke ullë. Po? A i veç sa u dollë gjynojt për i burgët. Pse kishe, po, një me. U konë në burgë, se e ka vro grunë. Biloni abona thash, po pëse thash ti budallë e vrojshë grunë, se vrojshë dashnorin e grusë. Po tha ma letë tha mbike, tha me vro grunë një herë e mirë, ta se për shdo javë ka një dashnor. A unë e veta, thash sot denun për vrasje, tha 1 vjetë. Tha po thu bre, 1 vjetë për vrasje. Tha po, tha se unë tha jam ka në buri 2. Po? Qa ka lidhja e punë? Tha ka lidhja, tha se gjykatë se ju ka një pari. Sumit kun as me shku, as me nejt. Qka s'pëshe, e qka s'ponin, e qka s'pëbuhet. Allah, Allah. Faljau, se nuk po din qka po bojnë. Një dështë jemi madurë, duhet forcë që të kërkosh të falësh.
por edhe më shumë forcë që të kërkosh falje. Faleminderit shumë, zonja Vizotri, mysafirët e nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton vetë juaj në Odeon, mirëmbrëma na em. Mirëmbrëma Mihrie. A jeni da, as jeni da. Na keni A të dikon nuk jena nda, apo diçka kështu? Nuk e di, veç ti ke thonë jena nda, po na për një me nuk jena nda. Po besoj që nuk kjo pjesë që është bo virale dhe këpusin që shdojnë është çështje më vete. Tani, bile viraliteti po kërkohet me pish, me gjithë. Po shkuj njerëzit po thojnë, ajo për një me je i lirë tash, a je i lirë, po kam plug ty, do mu. Une jam plotësisht i lirë në Kosovën e liret pavarur. Edhe une, valla. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma shqiptar, ku do që të jeni, nga do që të jeni? Ja ku jemi bashkë, vërtet, në spektaklin tuaj, këtu në sheshin e fjales e mirë, këngës së bukur. Jemi këtu në Odeon, në Radio Televizionin 21. Edhe shonë të kemi shumë qatë bukur që të arritoni, kaloni sa më mirë në këtë vikend. Nga se për çdo javë mundohemi që copa ta bëjmë atë mozaikun e bukur të trajtuarit të jetës së njerëzve që janë modele të veçanta për shoqërinë. Por edhe që të bëhemi humori jo gazi botës, po gazi, qeshja juaj, ritmi i jetës përmes këngës, edhe përmes tregimit, e rrëfimit që i përngjan krejtësisht e tër asaj që ka ndodhë edhe ndodhë në teatrin shqiptar që është nëna e teatrit botnor Odeon. Jemi bashkë në këtë skenografi të glamur dhe gjithmonë kur theksoj këtë fjalë, si ma kthen në mbamendjen time, po dhe tuajen se jemi si rezultati bashkëpunimit të ndërsjell. Jemi autor dhe kreator bashkë me juve, me një armatë të tërë artistësh, me një armatë të tërë realizuesish që nga regjisori, kamermanet e kështu që gjë ndodhen prapa kuintave, jemi ne bashkë me ju para kuintave, është spektatori dhe telespektatori. Që bëjnë, të spektaklit tuaj. Nëse pa frimë. Në të konceptuarit e fjalisë, ka shumë rëndësi ka njëherë me lonë ven, një farë presje me marë frimë. Po, bukur shumë. E kaluam edhe një javë, edhe po vazhdojmë e kaluam një javë, ko gja kështu të knaqure, të lumëture. A ka që letër ty dikosh ajo? Po vjen... A ka orë në i letër? Për plot letra. Po. Për plot letra. Po tash më sta ka që kryeministri një letër? Edhe ty? Kryeministri shumë mirë që qënë letra dhe ka për detyrë me qënë letra, edhe kryeministri, si i pari, edhe të gjithë të tjerët, e kanë për detyrë që të sillen konform kushtetutës, konform kërkesave të dhëute të vendit, që ti kryjnë detyrat e tyre. Detyrat e tyre janë me bo qeverin, detyrat e tyre janë me bo parlamentin, me zgjedh kryetarin, detyrat e tyre janë me formue, me formsue, me regulue, me ndryshue, me i përshtat ligjet që i bëjnë më smiri këti veni. Detyrat e tyre janë me kryet, detyrat pastaj si ministra në të gjitha segmentet, e me na bom ma shumë të zhvillumse për Zotin, si kur u bom gazi i botës, kur kush nuk në arsyton edhe mas 25 vjetëve me metë ma të varfrit në Evropë. Se uta preja ne tha bash, edhe i bash, edhe bash, po kështu, me bash për vazhdojmë edhe spektaklin, nga se vërtet do të vi që se ajo bashk me motrën e saj. Pret. Ha, që këtë është? Falenderoj pa tjetër dhe domosdoshmërisht Meliza Zeqirin, e cila ka kriju këtë pustan që e kam veshun unë, po edhe pustanin e Lorës. Lorë? Qo pak njëherë Lorë? Se unë thash kur të e këndoj këngën do t'a bëj. Po bukur shumë. E gjeni në Instagram Meliza.Zeqiri dhe e kontaktoni në numrin e telefonit 044 123 940 dhe e gjeni në rrugën Muharrem Pejza në Prishtinë. Faleminderit. E ta shkojnë e të tutje me...